Shikues të nderuar, përshëndetje. Vazhdojmë emisionin Studio e Hapur dhe sot e kemi mysafir zotrin Ismet Ramadani, analist politik, një person i cili ka eksperiencë të madhe dhe një bagazh të madh në politikë dhe për momentin edhe kryetar i Këshillit Euroatlantik të NATO-s këtu në Maqedoni. Atëherë zoti Ramadani, mirë se erdhët në emision. Mos thubim shumë kohë, vazhdojmë drejt për drejt me pyetjet dhe le të flasim për momentin ti vlerësojmë protestat ose tubimet e fundit të cilat i mbajtën të dy partitë politike më të mëdha në Maqedoni. Ajo opozitare LSDM dhe VMRO DPMN. Kishim një tubim ose një protest, nëse ashtu mund ta quajmë, ku kishte një pasqyrë e cila reflektonte në multikulturalizëm, multietnicizëm, që premtoheshte shumë se shtetin do ta presë një ardhmë me një shoqëri të përbashkët dhe jo me shumë shoqëri e kështu me radhë, dhe nga ana tjetër ku fliteshin disa fjalë të atyra për pasqyra, disa fjalë të atilla për pasqyra ishte krejt ndryshe. Si i vlerësoni juve këtu? Po, unë do ta kisha thënë një fjali që e thot populli, ndonjëherë një fotografi është sa 1000 fjalë. Dhe në këto dy tubime ne pam dy fotografi dhe për të dy tubimeve ose dy fotografive mund të ndjerim nga 1000 fjalë. Në tubimin e ose protestën, më mirë thënë, të 17 maj të organizuar nga organizata jo qeveritare dhe sigurisht nga partia më e madhe opozitare maqedonase, LSDM-ja, në të cilën protest, po e thamë edhe publikisht se kam qenë edhe unë vetë prezent, duke u nisë edhe nga skenari i përgatitur aty, pra se si duhet të rrjedhë një protest, pam dhe dëgjuam fjalën shqipe, e cila nuk ishte e fishkluar, ose nuk ishte kundërshtime as në një publik ose një mas populore ku ka pas me 10.000 pra qytetarë. Në atë që e pash dhe e dëgjova dhe e vrejtë edhe vetë, në atë ku ishte publiku aty ose protestuesit, ikonografia ishte shumë spontane, pa e përgatit dikush në një skenar. Flamuj shqiptar, flamuj të komuniteteve tjera, nuk ishte flamuj partijak. Dhe për herë të parë si politikan, shumë vite pra përjetova, nuk ishte averzion ndaj flamurit shqiptar në mesin e protestuesve, nuk ishte kundërshtim, nuk fishkëllohej kur flitej pra shqip. Dhe ajo që është energji pozitive, në qoftë se shfrytëzohet mirë, nëse kanalizohet mirë, me politikanë të mirë, maqedonase shqiptarë dhe të tjerë, atëherë aty mund të shihet një perspektive mirë e Maqedonisë, ku mund pra të së ndërtohet një shtet multietnik, një shtet me gjysi të pavarur, një dialog, me diumet të lira, institucione demokratike dhe çka shumë e rëndësishme, një riset i një rrugë e cila garanton perspektivën e Maqedonisë, e sidomos të shqiptarëve rruga pra euroatlantike e Maqedonisë. Pse mund të themi, do të thonë se ajo fotografi të cilën ju po e komentoni, po ashtu edhe ato personat cilët ose ato bartës të atyre funksioneve, si që është zoti Zaevi, cili mban pozicionin e liderit të opozitës në Maqedoni, dhe të garanton të shqiptarve një ardhëmëri më të mirë, dhe të integron të në NATO, dhe të regulon të mirëqenjen jetësore, kur derit në këto momente mund të themi që subjektet politike shqiptare, gati se të gjitha, nëse jo të gjitha, gati se gjitha, ende nuk i kanë dhënë mbështetje. Deri sa jemi në këtë
këtë protezën e përmbajtjen e paraqitjeve në atë protest, neve vetëm mund të investojmë dhe të shpresojmë se mund të bëjmë pak më shumë për statusin e shqiptarëve dhe për pozicionin e Maqedonisë më tutje në standardet ose në integrimet euroatlantike. Në qovë se zaevi me platformën që shpalosi në vijet të trasha, dhe me thënë, jep garanti se do të gjenë formë, mënyrë për ta zgjidhë çështjen e emrit, për të antarësu në NATO, për të antarësu në BE, për të kriju institucione demokratike, gjyqësit pavarur, mediumet lira, dhe shumë çështje tjera të cilët krijojnë ambient dhe sistem demokratik në Maqedoni, pa i përmend shqiptarët këto të mira do t'i shfrytëzojnë, si qytetarë, si parti politike, si institucion e kështu me radhë. Dhe kur vije faza nesër partia fituese në zgjedhje, të bisedoj me Zaevin si kandidat për kryeministër, atëherë kuptohet se shqiptarët duhet të kenë platformën e vetë, e cila do i vehet në tavolin. Në qovë se Zoti Zaev nesër i shmangët dhe nuk pranon kërkesat ose aspiratën e shqiptarve, atëherë ekzistojnë forma të refuzimit. Edhe atëherë shqiptarët kontestojnë qeveri edhe me Zaevin. Shqiptarve garantus më i madh për statusin e tyre janë vetë shqiptarët. Dhe ata duhet të garantojnë. Ato parti politike që marim votën e qytetarve shqiptarë, ata duhet japin garanca dhe ato garanca duhet pastaj të dinë dhe ti konfirmojnë në një mënyrë duke e kyqur gjithë një dhe faktorin ndërkombëtarë. Para se të kalim të komentojmë fotografinë e protestës ose tubimit të VMR-s, atëherë edhe njërë dhe duhet potencuar edhe diçka. Më thanë, për të premtuar, ka premtuar edhe VMR-ja se du të kemi gjithësort pavarur, mediat lira, eurointegrimet, integrimet në NATO dhe gjitha me radhë. Po ashtu e premton edhe Zaevi. Dije se gjithmonë, më thanë, varet se qëfar platforme politike do të ofroj faktori shqiptar. Por ajo që për mendimin tim le për shtypje të dyshohet tek kërkesat e faktorit shqiptar është se Zoti Zaev deri dikun, gjithmonë do të them flas sipas mendimit tim personal, premtoi shumë se do t'u ofrojë opinionit shqiptar, qytetarëve shqiptar në bombat e tij që do t'i publikoj. Ai mund të themi pa dashur t'ja mohojmë ata, publikoi 2-3 apo 4 në 4 raste biseda ku tregohet kushtimisht ta themi për ulja e politikës shqiptare ndaj VMR-s dhe PMN-s. Mirë po, nuk publikoi për të bindur shqiptarët, domethënë se me të vërtetë ua dëshiron këtë të mirë që beneficionet paralelisht i shfrytëzojnë edhe shqiptarët edhe maqedonët. Ai nuk publikoi krimin që kanë bërë politikanët shqiptarë nëse e kanë bërë. Nuk publikoi pazaret që i kanë bërë për interesa personale edhe partijake edhe kështu me radhë. Sa mund të lere kjo hapësirë që opinioni shqiptar, i cili është i dëshpruar nga politika aktuale, qoftë shqiptare, qoftë maqedone, ti besoj Zaev, sepse ai e premtoi edhe nuk e realizoi atë, të paktën deri në këtë moment. Nëse kushtimisht themi se ka pasë veprime korruptive, kriminale, edhe nga funksionarët shqiptarë, du të kemi të qartë se me ato veprime kriminele dhe me ato veprime korruptive, shqiptarët fare nuk kanë pas asë qasje, asë mundësi, po flasim për BDI në pushtet, që ta dëmton Indin Maqedonas ose të dëmton Maqedonasit. Por ka dëmtu shqiptarët? Por, nga në tjetër, kanë mund të bëjnë veprime për të dëmtu shqiptarët. Dhe këtu, edhe unë mendoj, se Zoti Zaev ka mund me një vullnet më të mirë pra që të lëshoj ose të hap materiale përgjime të cilat shkojnë në këtë drejtim, pra ku do të shifej pra krejt ajo që është korrupsion ose kriminalitet edhe i funksionarëve shqiptarë. Mi po nga anë tjetër,
kam një bindje dhe informacionet e mija flasin se ky veprim i Zotit Zaev në shpalosje të materialeve nuk është, themi shumë, i varur vetëm prej Zotit Zaev. Po marë pra asysh se thuhet kush si, dikush, liderin e opozitës është duke e përkra. Por, nuk e përkra për ta prish shtetin, por e përkra për ta rëzu këtë qeveri. Dhe këtu të jemi të qartë. Dhe në taktikën e veprimit, me sigurisë, ka edhe autor tjirë, ose bashk autor tjirë me Zaevin të cilët punojnë në këtë drejtim. Është e vërtetë se ka pas tentime nga ambasada ruse, nga Ministria e Punëve të Jashtme të Rusisë, që krejtë këtë problem intraetnik pra Maqedonas, sa më shpejt dhe mënyrë më elegante me gjvendos në marrëdhënie ndëretnike, ose në një konflikt ndëretnik. Mirë po, në këtë dikush, me gjitha te, ka punuar që ti iket, ose të ruhet ajo që marrëdhënie ndëretnike ti keq përdor dikush në këtë ngjarje, ose në këtë rast, për të shpëtuar veten ose mënyrën e ushtrimit të pushtetit gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe këtu, mendoj se vetëm për këtë mund të arsyetohet, për ndryshe, të gjithë argumentet flasin se ky opcion të cilin e ndjek lideri i opozitës, Zaev, është opcion i cili më shumë i konvenon shqiptarve vetëm për shkak të opcionit. Nuk po hyjmë pastaj në marrëveshjet për qeverie, praktikimin e pushtetit, si opcion. Opcioni është ashiqare properendimor. Në me thanë që është për neve shumë e rëndësi për shqiptarët, për ne këtu dhe në përgjithësi për shqiptarët. Sepse ndo njëherë vetë opcioni rendit punët aqë mirë, ku shqiptarët të dishojnë benefitet e vetë. Dhe kalojmë tash të fotografia me dhe njimi fjalë për fotografia mitingu të vëmëra. Mitingu, se di... Tubim, protestit. Tubim, po. Këtu, në që se analizojmë skenën, fjalimet, të gjitha fjalimet në asë një kontekst shqiptarit nuk e kanë në rëndite, përveç negativ. Kërsnimet ashiqare të kryeministrit. Në me thanë, ai, në emër të përkrajes që ka, është i gatshëm të bëj, në me thanë, të demonstroj fuqinë dhe forcën e vetë, edhe më shumë se e ka demonstru drejtani. Ajo nëse edhe pak interpretohet, do thotë se është i gatshëm të bëj diçka dhe më shumë se bërin Kumanov. Në me thanë, ai tani kërcënohet duke u lavdruar se ai ka kapacitet, në me thanë, policore, ushtarak, që gjithkund një paknashësi ku paraqitet shqiptare, ai ta përdor pra, në me thanë, krejt arsenalin që e ka. Ai është kërcënim. Në me thanë, ajo që është skenari binës, ose skenar ku fletë kryeministri. Ikonografia, flamur i rusë dhe flamur i sërbë, të lidhur, të ngjitur. Fotografia e Putinit, ovacionet, brohoritjet, shqiptar të mallkuar e kështu me radhë, Krejta jo, fletë se shqiptarët aty nuk e kishin vendin. Dhe cila është ajo parti që organizoj këtë tubim? Ajo parti e cila 8-9 vite është në koalicion me parti shqiptare, me PDSH dhe me BDI. Dhe ta shtrohet pyetja. Në qovë se janë në koalicion dhe pas kam praktiku mirë pushtetin, dhe nuk ishin në tubimin e parë, pëse nuk ishin tubimin e dytë?
aty tash mungon të flamur në shqiptar, le të lidhet me të Rusisë dhe me të Serbisë. Në fakt ishte i palidhur me kërkant edhe unë nuk e pash fare. Në fakt nuk ishte fare. Nuk ishte fare. Dhe me thënë, aty shqiptarët ishin të përjashtuar. Edhe nga bina, edhe nga tubimi, edhe gjithshka. Por nejse, shqiptarët edhe nuk e kanë gjetur vetën, por mesazhi, porosia shumë e qartë. Do jesh dhe të vazhdojsh të bashkëpunosh me ata të cilët egzaltohen me veprimet e Putinit, dhe me thanë, me kursin politik të Putinit, edhe tash, mos ta bësh këtë distinkcion, këtë ndarje, atër është shumë infantile. Atër politika shqiptare është shumë infantile. Cila është ajo politika shqiptare infantile? Ajo e cila po ullet dhe po bisedon me një figur pra që identifikohet një putinisti vogël, që identifikohet një antishqiptar me gjitha veprimet që i ka bërë deri tani, dhe poshtrohet pyetja, pa nuk duhet bisedohet. Çka duhet, si mos bisedohet kur insistojnë ndërkombëtarët? Unë e di se shtrohet edhe ajo pyetje. Mirë po, ndërkombëtarëve duhet të thënë, se ne, shqiptarët, ne liderët e partive shqiptarëve nuk bisedojmë me kryeministër aktual i cili shumë haptas politikën e ka orientu diku tjetër. Dhe aty ku politika putiniste, s'po thonë vetëm ruse, po putiniste, e dënuar, e kundërshtuar, e denoncuar nga Perëndimi, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilët ne jemi partner strategjik, dhe ne të bisedojmë me atë njeri, për çka bisedojmë? E ne të përkrajmë, s'po i di përmbajtjen, po ka indikacione se përkrahet një qeveri teknike e zgjeruar, ku prapë kryeministër të vazhdoj Nikola Gruevski. Atër, pas gjithësaj, e potencuat ata se liderët e partive shqiptare nuk duhet të negociojnë me Nikola Gruevski, një cili realisht vendin nuk po e qonë drejt rrugës Euroatlantike, për drejt rrugës së Rusisë. Në fakt, akuzat që ne i dëgjojmë, se të dy liderët kushtimisht të kryetarët e partive politike shqiptare më të mëdha, zoti Ahmeti dhe zoti Thaçi, janë më shumë të afërt në këtë pushtet. Madje, si pas asaj që mbrëmë në dëgjuam, kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, tha se Nikola Gruevski nuk është as pak anti-shqiptar. Në biseda që ato të dy po i zhvillojnë me zveti. Të thuhet se Nikola Gruevski, nësa kam njohur unë, si që tha lideri Ali Ahmeti, se nuk është anti-shqiptar, është e pa kuptim dhe unë nuk e di si mund të thuhet, kur të gjitha anketat kanë të reguar se mbi 94-95% shqiptarve nuk e përkrajnë Gruevskin, si qytetar. Nuk e duan Gruevskin, e kundrështojnë Gruevskin. Kanë një animozitet ndaj ti, do me thanë nuk mund të adurojnë. Dhe ty përfarëson shqiptarët. Ty përfarëson ata shqiptarët të cilët nuk duhet të ndëgjojnë për Gruevskin. Dhe ty thua se Gruevski nuk është anti-shqiptar. Nuk qenë ka Gruevski anti-shqiptar me atë që ndodhin Kumano. Nuk qenë ka Gruevski anti-shqiptar kur delë në përtubime më jep një votën që shqiptarët të mos më kushtëzojnë për të drejtat e tyre. Nuk qenë ka anti-shqiptar kur kultivoj dhe krijoj një gjenerat të re nacionalistësh anti-shqiptar, të cilët nuk ka javë dhe ditë që nuk brohërisin vdekje për shqiptarët. Nuk qenë ka nacionalist dhe anti-shqiptar një Gruevski cili shkupin 2014 me miliona
edhe të shqiptarve e bëri pra një nacional, e bëri për Macedonasit. Dhe tri figura shqiptare të cilat ishin të pa diskutueshme, të cilat më i harrum dhe kush ishin, nuk u çfaqën në shkupin 2014, lene që nuk u vendosën, dhe unë e di pse nuk janë vendosur, sepse e di edhe BDI-ja, edhe në shqiptarët, se të tri figurat për çdo natë, ose duhesht të ruhen nga policia, ose duhesht të çdo ditë të merren të vendosen prapë në vendin e vetë. Do të thyeshin dhe do të treguasht e vandalizëm. Dhe kjo është pushteti i Gruevskit. Kur shtojmë këtu kretat kriminalitet, kur shtojmë këtu gjitha ato përgjime, dhe unë edhe më tutje të aduroj një pushtet, ose të bashkëpunoj me një pushtet, ku 3-4 figurat kryesore, që edhe në të bimë e pomë në anën e djathë, në Jan Kullovska, e cila në gjdo shpreje, në gjdo fjalë telefonik, në gjdo biset telefonik, Shqiptarqinja, që gjismaqka me, nësë në vasë zhivotë sëniv, dhe dhe më dhënë, edhe ajo, unë tje minister, dhe ajo tjetë karshi, të njëtin kabinet, pa është e pak kuptim, ta është e turpi maj madhë që mund t'i ndodhë një funksionari shqiptarë. Para se të kërëtë të një pyetje tjetër që shumë ka të bëjë me këto, atërë do të thëmë edhe njërë do të përsëris këto. A ka lënë këto hapsirë me qëllim, Zaevi, me mos publikimin e krimit partijës politike shqiptare në qeverin, qëfse ka krim të atil, që përsërijajt mund të bëjë pazar dhe koalicion me BDI-n, duke e imaginuar si një subjekt i cili lekt mund të kushtimi që atëm që mund të manipulohet? Edhe përsëri të vazhdoj rrugën, mos temi drejt për ditanti shqiptare, për kundër shqiptarve. Nuk duhet t'jemi shumë naiv. Unë kam informacionet ku Zaevi dhe njërët të rëdhti, ma me ndikim janë takuar me të gjithë subjektet shqiptare. Dhe në qovë se në ato takime me këto subjektet shqiptare, ata nuk kanë arrit pra subjektet shqiptare që të kryoj një bindje se me cilin mund ma mirë të bashkëpunojnë, atër është edhe dopsie jonë. Sepse, derisa nuk paraqitet një alternativë serioze, që sa në analistët, intelektualet shqiptarë, në takimet e drejtë për drejta, në porosit tona, i themi tre subjekteve jo parlamentare. Në më thamë, partis të reformuar të Zjadin Seles, të Bes, të partis të Rufi Osmanit. Në më thënë, njëherë në këtë situatë, në këtë dinamik, në këtë që pëndonë, ata duheshtë edhe me fotografi të dalin bashkë dhe të kishin firmos një marveshje se do të bashkë veprojnë. Jo të veprojnë pasi të marin eventualisht pushtetin o të bëjnë pushtetin, pjesën një e pushtetit. Por ata duhet të japin sinjal të elektorati shqiptarë se janë duke bashkëve përuar, të përcjeli një fotografi të përbashkët si po e përcjela Leameti me ndutaci në këto takimet e fundit. Edhe ata mund të takohen me një platform të përbashkët se qka ju premtojnë shqiptarëve nesër. Qka do bëjnë ata për shqiptarët? Si do të denoncojnë këtë politikë që përzhvillohet? Dhe në qovë se dalin me kështu paraqitje serioze, atëherë njerëzit rrëz Zaevit, vetë Zaevi, do të shefë se po vjen një alternativë shqiptare serioze, dhe atëherë shumë me guxim, dhe shumë më mirë pra do të nxirte materialet e cilat do të shkonin në favor të kësaj opozite shqiptare që duhet të vi, e bashkuar, e fort dhe shprezdhënse se nesër do të jetë pjesë e koalicionit, sepse ajo mund të jetë pjesë e koalicionit vetëm nëse i fiton zgjedhjet, a mund të i fiton zgjedhjet vetëm shumë e bashkuar, me shumë punë,
me shumë entuziazëm, sepse me gjitha te ka dy kundrështar, nesër, me Ndutaçin dhe Ali Ahmetin, me të cilët lufta politike nuk do tjetë asë njëherë e letë. Dhe për të thënë ato ku thashtë dhe të kthejmë, atërë realisht duke marë parasysh pozitën e shqiptarët cilët ndodhen momentalisht, duke marë parasysh se lidere shqiptarë për mbështesi Nikola Gruevskin, cilët ju e përshkrua si tepër nacionalist dhe i cili po implementon politika anti-shqiptare, jo vetëm atë që e thatë ju, për atë që ndëgjome dhe nga ministrat e ati cilët vazhdimisht përrinë kratë majtë, kratë djatë, edhe tani kur janë të shkarkuar, si që është Gordana Jankulovska. Në realitet, a kanë lider dhe përfaqësues të ndjenjë politikë shqiptarët për momentin në Maqedoniasi? Për momentin, fatkesisht, jo. Mua më vjen keq. Më vjen keq për Ali Ahmetin si lideri, se jam kompetent dhe i thirur të them, sepse dikush që tani është rreth ti, në një kohë s'ka guxuar t'ja përmend emrin, a unë jam taku në kohë të luftës, me shokë të mi, me Abdurrahman Alitin të ndjerë, me Nasir Zyberin, me Imeri Merin, kemi shku në Prizren, jemi mundu pra të bashkëpunojmë, jemi mundu pra të në një mënyrë ta legalizojmë që nga Prizrenit vinë Shqipkovic të veprojë. Edhe gjatë luftës kemi luajtë rolin tonë të pa kontestushëm, me argumente dhe dëshmorë. Qoftë une si Ismet Ramadani, roli im për Haraqinën dhe kreta jo që ndodhi rreth Haraqinës, qoftë roli Nasir Zyberit në dhënjën e konstruksionit juridiko-politik pra të marveshës kurnis të orit, ose një Abdurrahman Aliti i cili kishtë zhvilluar takime që ne edhe nuk i kemi ditur dheri në fund, edhe me Udhecit në Slupçan, edhe me Ali Ahmetin në ashtu. Dhe kontributi jonë për një ko u la shumë anër. Dhe është e keqë se disa, unë e them, baloza politikë që kanë dalë nga populli janë kryu, shumë pak u pytën. Unë bile shpesheri kam dërgu fjalë në përmjet aktivistëve të BDI-së Ali Ahmetit. Meri strukturat e tua, ministrat, shkon bisedime me Gruevskin dhe me tajfën e ti. Disa prej nesh, nuk du më t'ulemi në tavolinën e parë. Në lehon është diku. Edhe Gruevskin kur t'pyt kush janë, pëse nuk do t'pyt kush janë se në njef mirë, po do thëtë në qëfar roli janë. Vetëm t'i kishtë e thënë Gruevskin që ata e në shiltarë të mi, pazari për qeverisje ose për bashkëqeverisje dhe më tutje rjedhja e bashkëqeverisjes do të mërë të kretë kaje tjetër. Këtë e garantoj moralisht dhe politikisht, po e them se do të ndryshon të bunë. Kemi pas edhe mesajët tjera. Në me thënë, para Gruevskin duesht të ketë figura politike të cilat a i nuk mundet me në shikun sy. A e dini ju se ne kur kemi qenë figura politike, Gruevski kush ka qenë? As kush. Dhe a i sot, edhe nëse takohet në sym sy, a i pari sy t'i ullë. E kam fjallën, po frikohem se po dalë jashtë modestis, po e them këtë se nuk jemi të konsultuar sa duhet në momente shumë delikate. Dhe unë po e marë, nështë a ju keni pyetje tjera, po unë po e marë vetëm që rastin e Kumanovës, dhe në raste ku kemi marë pjesë ne për ti të i kalu disa situata. Para disa ditë është përmendis një shaqiri, kolegu deputet, pra rastin e vaksinës. Në atë grupë të deputetve kam qenë edhe unë. Vaksinësa ishte rëthuar kështu me forca policore u shtarak. Në shkum hymë brenda dhe u takua me ata djemë që këshin. A da ti dhe ishtë një siti shumë special dhe me emër pra nga Kosova. Edhe kuptohet edhe priktu. Ne në atë takim jemi prit me Kalashnikovi që lu gjujti në ajrë. Mirë po me bisedimet me ata. Arritëm pra që
të ikim një incident i cili do të kishte viktima. Kemi rastin e Araçinës, nëse ju kujtohet, komandant Çakalla me një grup të vetin kishte marrë stacionin e policisë. Stacionin e policisë kishte radhit policët, aty dhe policët të çarmatosën, unë dhe komandant Hoxha shkum në Araçinë, hynëm brenda, bisedu me komandant Çakallën dhe me grupin e ti, ose bëjen aty me vete, Araçina po ashtu ishte rrethuar me polici. Në me thanë, po mos ta kishim luajt në rolin tonë, në bisedat, bindjet, se, qka mund sjellë kë incident, ose qka mund bëhet për fshatin, ose për krejt situatën, në me thanë, do të kishim edhe gjakderdhje dhe do të kishim situatë shumë më të keqë. Kemi rastin e Kondovës, e cila u zgjidh, kryeministri Duku Buçkovski ka qenë. Dhe tash, nëse krahasohet bashkëqeverisja me LSDM-n dhe bashkëqeverisja me VMRO-n ose me Gruevski. Me LSDM-n ka rezultate evidente. Jo, ne s'kemi pas në shta shumë rezultate, po ka pas BDI-ja rezultate. Unë po i numrojnë mënyrë taksative. Ndarjen teritoriale ashtu si që deshtën shqiptarët, po thuj se dhe nësi ju kujtohet Buçkovski me mëzi që shpëtoj gjallë në strukë. Kështë fakt. Nga godina e komitetit të strukës. E dyta, legalizimin universitetit e Tovës. Tërbenkovski e kështë thonë vetë se iniciativa ka qenë dhe punë e kryu për e të e. Në një kod tjetër, në kontekst tjetër, por është punë e cilë është kryu. Kemi projekte tjera të cilat kanë qenë pra shumë të favorshme në bashkëpunimin mes BDI-së dhe LSDM-së. Dhe, në qovë se me Branko Cervenkovskin ka pas sukses dhe pastaj me Buçkovskin, atëherë, pse duhet të paragjikohet kur vjen një gjeneratë e re me Zoti Zaevin, të cilin unë personalisht e njofë edhe në kohën kur ka qenë deputet dhe më ka rasti që këmë disa konferenca ndërkombëtare bashkë dhe deri diku mund të garantoj për personalitetin e ti. Në më thënë, si njeri për shikimit e ti. Në më thënë, këto janë momentet të cilat ne duhet t'i kemi parasysh. Por, duhet t'i kthejemi vetë vetës. Ne duhet t'a pranojmë një punë. Politika më e pas sukseshme e shqiptarve me gjitha të është në Maqedoni. Në Shqipëri, me gjitha kundërthanjet, kontradiktat, krizat që u paraqitën, 97, e kështu me radhë, Shqipëria sot, politika shqiptare arriti të jetë NATO. Shqipëria. Politika kosovare e shqiptarve është full e sukseshme në kuptimin e e politikës, konfliktit, luftës dhe Kosovët pavarur. Në më thëmë, politika atje kosovare bën i shtetë. Politika jonë, ende po zhagitemi në gjuj po ecim për të realizu një barazi. Për të realizu barazi, faktorin ndërkomtare ke full gjithë një me ty. Aty nuk ka se të kesh demokracit, të kesh drejtësit, të kesh barazik, këto janë norma atë Kopenhagës, apo norma të Këshillit të Evropës, apo të BE-së, apo të Shtetit Bashkuarët Amerikës. Në me thanë, krejtë këto janë punë të cilat, por ne qka bëjmë? Ne që 15 vite nuk kontestojmë. Neve kontestime individuale, grupore kemi, po kontest nuk kemi. Me palin Macedonas. Shikoni, Macedonasit midistyre bën kontest u zgju Evropa, Amerika. Tësh kontesti qka është? Grupi parlamentar ose lisë dhe mëja nuk hynë parlament. Nuk hynë parlament dhe denoncon ose nuk e pranon mënyrën e praktikimit pushtetit të Gruevskit. Ata nuk e pranojnë që shikuar ka disa favore që shkojnë në interes Macedonasve,
kontestojnë pra edhe njërën edhe gjyqësin që sështë e pavarur, edhe mediumet që nuk janë të lira, edhe dialogu që sështë dialog, edhe shkupin 2014, mirë po kanë hapë kontest, lesë dhe mëja hapi kontest. Dhe tani e ke, që bisedat e fundin Strasbourg, administrata amerikane, administrata e BE-së është këtu. Mereni me mend ju, sikur shqiptarët kishin hapë kontest. Për çka? Për përdorim gjuhës, për përfaqësim të drejtë, për marrëveshjen kornistorit edhe që mos t'i numëroj të gjitha. Me një fjalë për çështje të cilat do të thotë kemi të garantuar prej vitin 2005. Po, maksimum vitin 2005. Po, që duhesh të kryen pra në bazë marrëveshjes kornistorit. Dhe ne asnjëherë nuk patëm kontest. Asnjëherë nuk ulshu parlamenti nga gjithë shqiptarët. Asnjëherë nuk ulshu qeveria nga ministrat shqiptar. Dhe shtrohet pyetja. Pra nga logjika dhe ajo filozofi se nëse del nga parlamenti dhe nga qeveria, duhet shkohet malë, duhet shkohet në luftë. Ka 1001 forma demokratike të cilat e trazojnë faktorin ndërkombëtar. Mos harrojmë rreth 30% jemi. Po duhet t'i tregohet opinionit se në shtetet e Baltikut, aty ku rusët janë 30% me vite, nuk kanë pranuar shtetësinë e Letonisë ose Estonisë, ashtu shtetësinë, kurse ne kemi bërë lutje pa ndërpreme e pranuar shtetësinë e Maqedonisë, bile nuk na është dhënë. Këto janë momente të cilat shtrohet pyetja, po pse nuk i bët ju, se ne që kemi kalu një komën, ne deri 92 që kemi pas njerë qeveri ekspertësh. Nga 92, deri në 92, si grupë parlamentari për PD-së për flasë, deri në 98-ën, 6 vite janë. Në ato 6 vite ishin momentet të cilat pra nuk jepnin të drejt prioriteti politikës e shqiptarve në Maqedoni para asaj në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe më thane dhe faktorin ndërkomtarë, me gjitha format mundohesht e pra që politika shqiptare në Maqedoni tjetë në suazat parlamentin, në suazat qeveris të institucioneve, sepse përgaditej ajo e madhja që duhet të ndodhte në Kosovë. Dhe, mirë po, edhe për krasaj, ndo njëherë ne ndoshta dhe jemi rebelu para faktorit ndërkomtarë dhe e nëzërëm popullin të nëzjerë një kapital politik për shqiptarët, referendumin e Ilirides. Ashtu si u bëbë, po një kapital politik ka ngellë. Për shdo rast, sot është aktualit përmendet ajo, në qofësa i të bim protest me Putinin fotografi, nesër vendosin dhe oficialisht e publikojnë dhe bëjnë transparent opcionin pro-rus, ne kemi referendumin. Edhe atëherë do të dalim bashkë me faktorin ndërkombëtarë, ku çdo me Rusi, rrugën barë, ne kemi opcionin tonë. Dhe ke fundit i kemi dy shtetet tona dhe kemi opcionin pro-perëndimor, pro-amerikan. Pse? Thot dikush pa du të thuën këto fjali. Unë për i them kushtimisht, në qofë se nesër këj far Ivanovi, bashkë me këtë Gruevskin, e publikojnë opcionin anti-perendimor, pro-rus, pëse qka do bëjmë në shqiptarët? Do t'i shkojmë brapa? Bashme teritorin që e banojmë? Bashme shqiptarët që jetojmë këtu? Këto po nuk mund të fshirë, këto duhet bisedohën, këto duhet të thuhën. Dhe rëzërisme, para se të kalëm të këpytje tjera, do të duhet pa tjera të bëjmë një shkëputje të shkuar dhe publicitare dhe pësi kalum një tha normat kësaj radhe, po më bëso që dhe të kuptohemi nga shikuasit. Shikuasit në rrë, letë bëjmë një shkëputje të vogël publicitare dhe të vazhdojmë biseden me zëtërion Ismet Ramadani këtu në studion tonë. Shikues nderuar, vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Studio e Hapur. Ju rikujtoj edhe njëherë se me mysafir kemi zotërin Ismet Ramadani, analist politik
ish politikan me bagazh të tepër të ngarkuar dhe për momentin kryetari i Këshillit Euroatlantik në Maqedoni. Edhe zoti Ramadani, pse duam në pjesën e parë për shumë çështje prit tek protestat, prit tek ajo nëse kanë ose jo liderë shqiptarët, faktori shqiptar në Maqedoni dhe kështu me radhë. Mbrëm liderët e dy partive më të mëdha në Maqedoni, asaj VMRO dhe PMNE që është në pushtet dhe lesë në mos përsëri u takuan me përfaqësuesin ndërkombëtar në Bruxelles dhe kanë zhvilluar bisedime. Rezultati gjithë atyre bisedimeve ishte se do të vazhdojnë të negociojnë për të gjetur më të mirën për këtë vend. Si mund të komentohet ky rezultat i cili jepet si kumtesë e përbashkët e këtij takimi? Po mirë është, është mirë që po zhvillohet një dialog vendor me përfaqësues, pra me ambasadorat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe të BE-s këtu. Dhe ndoshta edhe më mirë është ajo që ndodhi dje ku dy liderët në kontest. Sepse duhet të pastrojmë këtë punë, faqë ndërprerë se shqiptarët për momentin nuk kanë kontest në Maqedoni. Po, shqiptarët nuk kanë kontest si duket edhe këtu në këto bisedimet e katër liderëve, se po shihet nga ndjeja e tyre, nga fytyra e tyre, se nuk kanë ata kontest. Bili janë shqetësuar për atë që kanë këto tjetër. Po, ata, unë e di për çka janë të interesuar dhe mund të marrë me mendë. Ata me sigurim në bazë veprimeve dhe qëndrimit të tyre janë të interesuar për një koalicion të zgjeruar, këtë të dy liderët me dy partite veta do jenë pjesë asaj qeverie, aty e kanë edhe Gruevskin, edhe aty do jetë partia e Zaevit në raport 3-1, dhe nesër nëse këta 4 i organizojnë zgjedhjet, në thonë i përgadisin zgjedhjet, si që një qeveri e zgjeruar dhe në zgjedhje, atëherë ata për ato zgjedhje të arshme do të kryojnë favoret e veta dhe në një mënyrë do të shfrytëzojnë pra grushtin e instrumenteve qeveritare për të shkatëruar ose për mos t'i dhanë mundësi alternativës shqiptare. Dhe këtu më e keqe që do të ndodhë është se alternativa shqiptare do të ketë vështirë të departoj, ndërsa alternativa Macedonase me opozitën LSDM dhe të tjerët, edhe ashtu do ketë shansë, pra edhe në zgjedhje të arshme, sepse me gjitha të do tjetë nga pozicioni qeverisë, se do tjenë participient në qeverit zgjeruar. Pra ndaj, ky opcion ku Nikola Gruevski, kryeministër, ose ky katërsh, më i disfavorshëm, do t'jetë njëherë për Maqedoninë si shtete për shoqërinë, po më i disfavorshëm do t'jetë për alternativën shqiptare, patkesisht. Dhe të vazhdojmë për ato ku ju ndërpreva, do më thënë, si mund të komentohet ajo kumtesë të cilën ne e lexuam edhe bashkërisht, bas takimit të liderëve të dy partive më të mëdha në Maqedoni? Po, neve nuk duhet të kontestojmë ose të mohojmë autoritetin e bashkëbiseduesve ose pjesëmarrësve në këto bisedime të ndërkombëtarëve ose europarlamentarëve, më mirë thënë. Sepse megjithatë ato janë emrat të cilat kanë autoritetin dhe kompetencën e vetë në kuadër të Parlamentit Evropian, po sigurisht të përkrahur edhe nga qeveria e BE-s, si që është pra Komisioni Evropian ose Këshilli i Ministrave. Por, këtu që ka? Ka një pozitive se një kohë gjatë aty është biseduar me njëri nga liderët, a tha me Zotin Zaju, dhe pas taj me liderin e VMRO të PMNE-s, ka vazhduar biseda me të dytë, dhe tani besoj se europarlamentarët ose letësusit në këto bisedime e kanë të qartë krejtësisht se ku qëndron problemi. Mirë po, ende nuk e kanë të qartë se ku duhet të jetë kompromisi. Për shembul, personalisht nuk po më pëlqen fjalia
ose në njëherë porosia që po del midis rreshtave, se LSDM-ja duhet të kthehet në parlament, të krijohet komision hetues, anketues ad hoc komision, i cili pastaj do merret me këtë problem. Përvoja ka tregu se komisionet parlamentare, qofshin ato ad hoc, qofshin ato të rregullta, nuk mund ta kryejnë punën. Ky kontest është aq i madh. Ktu është mos funksionim i pushtetit. Ktu kemi kidnapim të shtetit nga një grup, jo nga VMRO dhe PMN-ja, nga një grup klike Gruevskit, e cila është plotësisht e kriminalizuar, dhe këtë problem, aq të rëndë, ta zgjidhësh me një komision hetues parlamentar ku fatkeqësisht prap proporcioni do të jetë 3-1, në qoftë se këtu do kushtimisht marrim 12 deputet marrim pjesë, atëherë 9 themi do jenë pro Gruevskit ose pro VMRO dhe PMN-s, 3 do jenë pro LSDM-s. Më thënë, do ketë mbivotim, do ketë shantazhim, nuk do shkojnë deputetet në komision, më thënë, sepse qka kush munde deputetin të detiroj. Dhe shantazhi do vazhdojnë, me shantazhimet këta të cilët i bëjnë punët e veta, në qeveri do t'i bëjnë. Ju që aty nuk ka zgjidhje. Zgjidhja është qeveri ekspertësh, pa Nikola Gruevskin, por me VMRO dhe PMN-en, dhe kuptohet ekspertët tjerë, të cilët për nga opcioni, vetëm duhet jemi të sigurt që t'jenë properendimor, s'ka që ka kërkon atje për shembol ekspert një Nikovski apo një Mirqev apo dikush tjetër, sepse ai me njëherë ta orienton edhe qeverinë e ekspertve atje ku i mbajnë orientimet e tyre. Dhe me thënë, qeveria e ekspertve, ndryshime që duhet ndodhin në prokurori i pari, edhe me disa të cilët veç kanë dhanë elemente se janë proqeveritarë, të Gruevskit, ndryshimet pra që duhet ndodhi në gjyqësi, të fillojnë proceset gjyqësore, të fillojnë, le të vazhdojnë proceset gjyqësore nëse ka edhe për Zaevin, apo, po edhe për këta, po një gjyqësi e pavarur edhe e përcjellur nga faktori ndërkombëtar, në qoftë se me argumente nxjerr fajtorin, i cili duhet pra të burgoset, le të jenë. Të ke fundit në qovë se ka argumente dhe për Zaevin, nuk mund të amnestohet, por ndoshta mund të ndodhë që edhe Zaevi dhe Gruevski mund të jenë burgë. Du të them, këtu nuk po hi, po edhe si kur tjetë këj parashikim, ose të kush prej funksionarve shqiptarë. Krimineli, i korruptuari, i kapuri me fakte se ka keqë përdorë pushtetin, përveç përgjegjësisë politike, ai duhet jep edhe përgjegjësi pra para gjyqit. Dhe këtu nuk ka na vjen keq për rapt, apo na vjen keq për këtë. Këtu nuk ka tolerancë. Sepse, ky spastrim do tjetë historik në ecjen e Maqedonisë në rrugë demokratike më tutje dhe në rrugën euroatlantike. E potencuat edhe njerë. Kjo do vlej për qeveri tjera, kam pjarë. Se vazhdimisht, në qoftë në për komisionet anketues, qoftë në qeverin e zgjeruar, edhe kështu më rrath, gjithmonë do tjetë në favor Gruevski 3-1. Do të thotë që shqiptarët do të fillojnë seriosisht, mendojnë për të ardhmën e tyre dhe për përfaqësues dhe krijues të politikave të tyre, apo jo, sonë e parës, më mënyrë më të drejtë për drejtë, u aparashtrova pyetjen se a kanë përfaqësues politika jo të denjtë shqiptarët, ju e thatë jo, mirë po qëfar të të ndodhë më atej me shqiptarët. Sepse pavarësisht se ne duhet dhe e shojmë vetën atje në bashkimin evropian, në NATO dhe kështu me ratë,
Mirë po, do fatkesisht pritesh ka që atjet na integrojnë ose të na çojë kushtimisht të tash Doran Zaevi, ose po vetëm politika maqedonase dhe politika në shqiptar të jenë ato të cilët do të vendosin ato të përkrajnë Filanin për opozitës maqedonase ose Fistekun për opozitës maqedonase. Shikoni, unë edhash mendimin tim. Unë i njoftë të dy mirë. Ko pas ko edhe kemi bashkëpunu. Themi si parti politikë. Këto fokusojmë vetëm për partinë politike shqiptare. Kërë kemi qale për liderët shqiptare, Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi në këtë rast, dhe partit që ata i përfaqësojnë. Unë mendoj se ata janë vonuar shumë. Janë vonuar atë shumë që e kanë sjellë veten të kompromitohen deri në një nivel që nuk është i pakt. Shikoni, mua më vjen keq që një lider që ka udhëhesh një luftë dhe prej asaj lufte ka dalë i suksesshëm dhe ta sjellë punën për shkak të kompromiseve dhe lëshimeve që i bën një Gruevski, që shqiptarët të brohorisin në Tiranë, Prishtinë e Shkup për tradhti, për një lider që ka kalu luftra, që ka dhënë për vetes më sublimen me vetë faktin që ka organizu luft. Në këtë rast, me këtë cilje që ka i bën vetes, nuk ja bën tjetrit, po ja bën më spari vetë vetes. Tjetri po ashtu, Thaçi, cili me fjalorin e mirë njohër të ty për denoncimin e se cili tjetër që me ndonë ndryshe, dhe për ra gjokë si se ajde s'ka shqiptar me ima, ti dalin këto mua bete dhe të cilat po i konfirmon me qëndrime që i ka tani, unë me të vërtet nuk isha preferu asgjë tjetër për ata. Të çlirojnë hapësirën shqiptare për lider të ri, për partit të reja, partit vetat reformuara, unë nuk po e thamë se nuk duhet ekzistoj PDSH-ja se BDI-ja. Plot kam miq dhe njerëz të cilët i njofë edhe në BDI edhe në PDSH, të cilët do të ishin ata që nuk do të pranonin këtë formë, këtë mënyrë të bashkëpunimit me Nikola Gruevski. Nikola Gruevski ma ka marë kvalifikimin e vetë edhe ndërkombëtar, edhe këtu. Kriminel, antishqiptar, diktator, bilesedja i ka hi e diktator tjetë, një farë diktator që të themi, dhe me kretë veprimet e vetë, mirë po ka gjithë. Ka gjithë një politikë shqiptare e cila fatkeqësisht nuk e konteston atë, nuk e kundërshton fort. Me forma demokratike, gjithë një po e them. Dhe këtu jam i detyruar të them se këtyre liderve, në qovë se nuk ndryshojnë për 24 orë diçka, në raport me politikën dhe praktikimin e pushtetit nga Gruevski, ta është më mirë t'i apin pushim vetë vetës. Atër, pasi që sa vjen koha dhe në angushtohet, nuk dhe të mendoj se është shumë arsyshme të flasim edhe për ata që e ndë është më e freskët dhe në memorien, jo vetëm të Kumanovarve, për gjithë shqiptarve ku dhe që janë. Kumanova ose lagja e trimave. Ne përmes kamerave tona kemi transmituar gati vazhdimisht gjithë të merën cilin qytetarët shqiptare përjetuan atje. Transmituam ato që maksimum kishte mundësi ta transmitojnë një medium dhe transmitimi jo një fundit ishte vetëm mbrëm. Kur pam se edhe mbas 10 ditësh të të merit përjetuar, të shkatërimit të shtëpive, të luftimeve të zhvilluara brenda dhe si për kokës së qytetarëve shqiptare atje, ende nuk ka ndryshuar asgjë. Cili është vlerësimi juaj personal për atë që ndodhin Kumanov dhe për atë që sot ndodhet kjo lagje e trimave? Po kështu, njerë kuptohet se besoj se nuk ka shqiptar që nuk i ka ardhë keq për krejt atje që
për atë që ndodhi në këtë lagje të trimave. Bile në përmjet transmitimeve të uja, kemi pa dhe keqardin nga qytetarët sinqert Macedonas bashkë qytetarët e tyre. Dhe kjo është qështë të cilën ne e kemi pa me sytë dhe e kemi ndëgju, falë në raportimeve të uja prej atje. Kjo që ndodhi në lagjen e trimave ose në Kumanov, ka aspektin konspirativ, për të cilën nuk guxoj shumë të lëshohem, sepse atëherë mund të spekulojmë. Po, vetëm mund të them se aty ka shumë konspiracion. Dhe me thënë aty e në përzira shërbime të ndryshme, thënë dhej në fund, qoftë në organizimin e aksionit policor me kretat masovitet. Faktori politik shqiptar në qeveri, qasjen e ka pas zero në kretat atë sulm të makineris policore, aty në fakt u zhvillu një betej, ajo nuk është konflikt vetëm, nuk është incident, ajo është luft ishte. Luft në një skaj ose në një qytet Macedonis, dhe ose në një lagje të lagje. Sepse atje s'ka pas sulm terroristësh, nuk ka pas terrorist deri sa s'ka pas sulm. Sulmin e ka bërë pushteti. Pushteti Gruevskit. Rezistenca, normal, a që ka armë në dorë, atjetër se do bëjë rezistencë. Shtrohet pyetja si kanë hyjë, pse kanë hyjë, ajo është shumë konspirative. Dhe këtu unë, me të vërtet, nuk du të spekuloj, sepse mund të bëjë edhe gabime dhe nuk është mirë, sepse vet aktorët, të cilët janë gjallë dhe janë në përburgje, fatkeqësisht, të maltretuar, të masakruar, të rrahur me brutalitetin më të madhë, por ata dalin nga dalë, edhe nëse ka proces gjyqësor, dhe thanë edhe ata të vërtetën e tyre, dhe nuk duhet në këtë segment të ngutemi. E dyta, fajsoj pushtetin e Kosovës. Unë personalisht me plot arsyetim timin e them, këta djelmosha, të cilët janë dëshmu në luftën e Kosovës, janë dëshmu në luftën e 2001-shit, me shpirt luftarak, sigurisht se edhe patriotik dheri sa janë përcaktu për diçka që është më sublime, pra, jetën në rrezik. Është gabim, ose nuk kam unë informacion më shumë, po ata duheshte të sistemohen në forcat e sigurisë të Kosovës, ose në njësitë speciale, dhe pushteti ose shteti i Kosovës ata djemë t'i përdor për interesa shtetërore. Kuptohet, ata duhen privilegje, për ashtu njësi speciale, gjithkon djepen privilegje, caktuara, do të sistemoheshin, do të manifestonin atë karakter, luftarak, ushtarak tyre, me ushtrimet e përdiqme, me gadishmërim, pra që kudo që do të intervenoj me ato njësi, ta krymë punën, dhe ato aftësi sigurisht që i kanë pasë ata, sepse dëshpoj rezistenca e të gjyre dhe ke fundit. Në anën tjetër, kemi pasë këto dhe 15 vite që nga fillime këndej që nuk është treguar sa duhet sistemim edhe i atyre të cilet kanë bërë EMA në 2001. Për shembul, shtrohet pyetje pse nuk u sistemu komandant Hoxha, pse nuk u sistemu Harun Aliu, ose pse nuk u sistemu në edhe shumë tjerë komandant të cilët kanë qenë bashkë luftarë të Alia Ahmetit. Ata duheshte të mbahen afër. Mirë po, këtu është gabimi. Figurat të tila të cilat me kontributet e tyre në luft, nëse i lenë anësh,
dhe ja len rrugës, ja len malit. Kuptohet se ata nuk e kanë në shpirtin ashtë të qetësuar, pra edhe mendjen ashtë të qetësuar që ta durojnë këtë. Dhe ata kuptohet se atë pak nësit vetën e manifestojnë format në ndryshme. Dhe kjo është gabimi. Këtë, a dini pse po e them, pse deri më tani nuk e ka thënë askush, sistemimin e tyre, a ka pas kohë, a ka pas mundësi që ata njerës të sistemohen pra me shokët që sot i ka në udheqës në Kosovë, i ka në udheqës, në udheqës politik, qeveritar. Dhe unë si pas me e kjo është gabim. Ju potencuat ma heret se edhe para viteve të 90 ka pas grupet armatosër, edhe në vitet e më vonshme ka pas grupet armatosër e përmendet Haraqinën, Vaksinsën, edhe kështu me radh. Tash, me që edhe ju nuk deshet të hyni më shumë thellë në lidhje me rastin e Kumanovës, po vetëm e përmendet se ka të përzjera shërbimet huaja. Nëse i ndërlidhim edhe këto fakte që në Kumanovë, një javë para se të ndodhë aksioni, Vëmëro dhe Pëmëneja kishte kongres partia ku Nikola Gruevski u zgjodh kryetari partisë. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë, të cilin e mblodhi presidenti Ivanov, u konstatua se 8 muaj para se të mbahet aksioni, qeveria e Maqedonisë, shërbimet kompetente kanë pas informata se ky grup po qarkullon. Ishte ndodhi Malina, ndodhi Gushinca, edhe kështu me radhë. Do të thotë tash për të pastruar, nëse mundemi të pastrojmë një dilemë, se çfarë konkretisht ka ndodhur Kumanov, nëse i ndërlidhim edhe gjithë këto fakte. Çka sipas jush na flas, do të thotë një javë para asaj, duke pas 8 muaj informacione se ka grupet armatosura, duke ndodhur Malina, Gushinca edhe kështu me radhë, mbahet kongresi i vëmëros në Kumanov dhe mbas asaj sulmohet drejt për drejt një grup i armatosur ku nuk u negociua ashtu siç potencuat edhe ju, negociua në Malinë, në Haraqinë edhe në rastet të tjera. Po, këtu dhe qëndron problemi. Shikoni, kur krijohet një ambient, një bindje, se nuk i besohet kësaj qeverie. Në më thënë, kjo qeveri nuk ka kredibilitet. Kjo tani dhe nuk ka legitimitet. Gruevski, të gjitha veprimet që i bën, anti-Macedonase, anti-Shqiptare, anti-shtetërore, ai don me veprimet e veta të knaq 400.000 votues të ti. Ose 100.000 që i ka të lidhur me intereset të ndryshme. Dhe ati fare nuk intereson që ka mendojnë shqiptarët, që ka mendojnë pala tjetër ma progresive, ma propërendimore, po ati intereson me veprimet e vetët të knaqë trupin e vetë zgjedhor. Dhe shikuar edhe nga protesta e fundit, ai edhe me aksionin në Kumanov i ka knaqë interesat e të gjithë atyre që me vite i ka përgadit të jenë anti-shqiptar, anti-perendimor. Qoftë kjo edhe le të jenë viktima shqiptare, së është më rëndësishme? A janë viktima shqiptare, po le të jenë edhe viktima policore. Ai është një makiavelist i keq. Do me thanë, për të arritur një qëllim. Po, në arritjen e këti qëllimi, në fund, në fokus të krejt kësaj është të shpëton vetë vetën dhe klikën e vetë. Sepse si pas ti, sa më keq në Maqedoni, aq më mirë për grupin e ti, ose në një shpresë që mund t'i shpëton kësaj që e pretë. Në me thënë, këtu është e keqja. Ne, prapo këthemi të faktori shqiptarë, para disa viteve ishim para lajmërimet, do të rishqirtohet pjesëmarrja në qeveri e BDI-së, disa herë. U rishqirtu, u paralajmëru, për 6 muaj, për 5 muaj, nëse nuk hymë NATO, nëse nuk bëhet kjo.
Po rrim në qeveri, arsyetimi kryesor ka qenë që truajmë paqen dhe stabilitetin Maqedoni. Në këtë moment, shtruat pyetja, qëndrimi BDI-s në këtë qeveri e ruajti paqen, e ruajti stabilitetin? Ja. Me 10 incidente ndodhen, ku e psuan shqiptarët, rajet, autobuzat, dhe më thanë, burgosje, montime, monstra, gjithçka që është më makabre, dhe më thanë, ju ndodhi shqiptarëve. Ndodhi kulmi Kumanova, ose lagje të rima. Dhe më thanë, nuk u arsyetu ajo që thueshte se po qëndrojmë në këtë qeveri për të ruajtur stabilitetin. Edhe më tutje vazhdon arsyetimi, po qëndrojmë në këtë qeveri që ta ndihmojmë dialogun, qëlin dialog të jetë e ndihmu. Ty për këtë dialog s'është të pyet askush. Edhe nuk je pjesëmarrës. As nuk je pjesëmarrës. Në këtë 400 e liderve je se përfaqëson aktualisht me numër deputetëve. Mirë po, edhe aty dialogu po nuk po vështirësohet me partnerët shqiptarë aty. Nuk është ngrit aty në një kontest të shqiptarët. Aty pjesëmarrës je të ndihmosh atë dialog, në fakt nuk e ndihmon. Në fakt nuk e ndihmon, derisa e mban anën e Gruevskit, dialogun nuk e ndihmon ti. Sepse kërkesa është ai të jep dorëheqje, ti nuk e përkra, nuk e kërkon dorëheqjen e Gruevskit. Më thënë, këto janë ato momente që krijojnë. E në qovë se politika praktikohet keqë, kemi këtë qeverisje, bie kredibiliteti i qeverisjes, apo i qeverisë. Atëherë, shansa ju jepet atyre të cilët janë të përgatitur dhe të orientuar të krijojnë incidente dhe të krijojnë situata të këtilla si ndodhi Kumanova dhe ndodhen shumë situata të tjera. Dhe kuptohet, pas taj ndëgjojmë fjallë se nuk e paska ditur as Gruevski se organizohet një aksion i tijë. Nuk e paska ditur edhe policët e njësive speciale se ashkohet për të neutralizuar një grup të armatosër, apo shkohet për ndo një, si thonë, racia, si thonë atyre për të zonë dikën me droga apo me diçka tjetër. Në me thonë, këtu është keqë përdorim total i pushtetit, pa i përdor asnjë instrument dhe asnjë mekanizëm bisedimeve, sepse tek e fundit në qovë se ti e ke rrethu lagjen me plot civil, pse ti përdor helikoptera e hermelina ato ashtu, kur e ki shokun e tyre në qeveri. E thirë, o zotë Ali Ahmeti, në të tregojnë informacionet se udhëheqësit shok tu të luftës, komandantët tu janë në këtë lagje. Ty ke përgjegjësi që kjo punë të kalohet pa katrahura, pa pasoja, të cilat i pipsuan fëmijët e gratë e pleshtë aty, të shkosh të bëjmë një sugurimin me OSBN-e, me kretë ato elemente që duhet ndihmëse, të shkojsh edhe të ulesh me ata bashkëluftartu edhe të bisedojsh. Qka është qëllimi? Dhe të bindish ata, se kjo që ju që e bëni tash nuk ka vend, se do të gjejmë forma tjera për të zgjidhë problemet të cilat i garanton që shpeshesh po thiremi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, BE-ja, NATO e kështu me radhë. Dhe me thanë, në qovë se Ali Ahmeti nuk ka mund bisedoj me këta shokë të luftës, atër kush tjetër? A tjetëri nuk bisedon. A tjetëri e bërja që deshti të bëj. Më thënë, këto janë, ose a i mosbesimi aq i madhë që është pra në aksionet të këtila brenda për mrenda qeverisë. Që është i mundur, si është e mundër të organizohet një aksion aq i madh, të organizohet një luftë
A ti ke i përfaqësu si të, ke zavendës ministrë punëve të mrenshme, je me gjitha, me ministra, po edhe vetë pjesë e saj qeverisë, dhe ty ta kuptosh se po ndodh atje luftë pas spektatorit të zakonshëm, qoftë shqiptar apo qytetar i Maqedonisë. Dhe krejtësisht për në fond, me të vërtet, mendoj se ja vlen të ambyllim përsëri me Kumanovaret dhe me lagjen e trimave. Kamera jonë, bas 10 ditve, për përmendje edhe njëra atje, filmoj vetëm gërmadhat, ashtu siç kanë mbetë prej natën e parë kur ne i vizituam, shtëpite shkatëruara dhe banor të cilët, edhe pse u premtua se t'ju sigurohej strehim, ende nuk ishte strehuar. Nuk u planuan me të vërtet përfaqësuesit politik të BDI-s që ti vizitojnë këto familjarë mbas gjithë asaj që edhe juve potencuat, mirë po është premtuar shumë se dhe të renovohen, dhe të rekonstruohen shtëpitë e kështu me radhë dhe asgjë konkretisht. Përsëri këtu ka të bëj vetë edhe partia politike shqiptare në pushtet, por edhe vetë vëmëreat i cila, ose kryeministri i cili premtoj. Mbas 10 ditëve s'ka asnjë lëvizje, çka mund të pritet më konkretisht mbas gjithë kësaj? Çka duhet konkretisht përsëri të flasin dhe të bëjnë partitë politike shqiptare ose presionin cilin duhet ta bëjnë që me të vërtet dëmi shpirtëror nuk u kompenzohet po të paktën më të fjalë. Dëmi shpirtëror dhe pasoja, traumat ato janë çështje të cilat do mbeten një kohë gjatë dhe fatkeqësisht aty shumë të ri ose fëmijë do të rriten me ato pasoja. Pasojat e dëmave materiale. Kjo qeveri e cila tani po merret me vetveten të mbetet apo mos të mbetet, dhe 99% është e përqendruar çka të bëjë me vetveten, shumë pak mund të ndihmoj për sanimin e dëmave materiale. Tek e fundit, këtu ata të cilët teknikisht e kryjnë punën e vetë, në vlerësimin e dëmëve dhe ashtu, ata e bëjnë punën e vetë, i bëjnë vizatimet e tyre, i bëjnë evidencat e tyre. Mirë po, ato evidenca, ato vizatimet e tyre, ato premtimet e tyre, kur të hynë labirintet qeveritare, atje do të ndodhë një, ma shumë se bojkot në administratën Maqedonase, me një fjali, kujt dëmi ti sanohet? Si quin ata? Shqiptarqinja, indianve. Se ata në mendje shqiptarin e kanë ashtu, ata e trajtojnë. Dhe këto janë momentet të cilat do të kalojnë për procedurat institucionale. Prandaj, këtu kam një besim tjetër, që du ndoshta ato strukturat të administratës BDI-së të cilët nuk janë të implikuar në këto punë të këqia, dhe me një fjallë, ata me vullnetin e tyre do të nëzisin, do të bëjmë punën e tyre. Mirë po, për kraja nga larë, për kraja politike, unë e di që nuk do të mungon. Mirë po, sa do të realizohet? Mosvall duhet bëhet ndo një koncesion dhe i Gruevskit edhe Matutje për të sanu dëmet materiale. Mosvall koncesioni duhet tjetë që ne do të përkrajmë ty si kryeminister në qovë se i sanoni këto shtëpit prishëra këto dëmet materiale. Në thamë, me një fjalë, fatkeqësisht kjo që ndodhin Kumanovë, prandaj edhe ndodhi, përshka këtë qeverisjes. Kjo këtë qeverisje dhe këto pun tjera që jënë më teknike, prap thumbat politik. Në me thënë, ato instrumentet politike anti-shqiptare, institucionale, do të vejen prap në funksion. Në funksion për ta zhagit, për të lënë këtë në një mënyrë për të pa pak më gjatë vuajtjen e atyre banorve. Sepse ke struktura në institucionet të kësaj qeverie të cilat kënaqen kur e shohin vuajtjen e shqiptarve.
Dhe kjo është punë e cila duhet të ndërpritet. Kush duhet të ndërpret? Duhet të ndërpren shqiptarët vetë me përfaqësuesit e tyre. Ndryshe nuk bëhet kjo. Zotë Smetona, me të vërtet mund t'ju them se kemi edhe shumë pyetje të cilat mund t'i bisedojmë, mund t'i diskutojmë, por koha është na lejon dhe shpresoj se do t'jemi shëndoshë rahat dhe do të kemi raste tjera për t'u parë në studio e hapur në emisionin ton. Unë të falenderoj shumë për kohën që ndatë dhe shpresoj që të shihemi shumë shpejt edhe herë të tjera. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkë të shihemi në emisionin Studio e Hapur ditën e premte në të njëjtin termin. Faleminderit.